Rrjetet sociale janë bërë faktor të tragjedive, si humbje jete apo dëmtimi vetes, si pasojë sfidave të rrezikshme dhe bullizmit online. Me 29 janar, një 18-vjeçar shqiptar në Treviso humbi jetën pasi tentoi të bënte surf me makinë, një ndër sfidat e përhapura në TikTok. Ky është vetëm një nga 10 rastet e muajve të fundit që shqetësojnë opinionin publik, teksa bëhen thirrje për ashpërsim legjislacioni kundër përdorimit të aplikacioneve apo lundrimit në botën virtuale, ekspertët e cilësojnë si një sfidë të kohës moderne. Eksperti I teknologjisë së informacionit, Daniel Kordoni, shpreh se TikTok nuk mund të bllokohet nga shteti shqiptar. Të ndalosh të miturit të përdorin TikTok, sipas Kordonit, është teknikisht e pamundur. Problemi është që Shqipëria ka shumë mangësi ligjore për monitorimin ose infrastrukturën e monitorimit të aplikacioneve të ndryshme në internet. Ka dështuar teknikisht sepse nuk është e mundur që të bllokohet një aplikacion ndërkombëtar. Janë disa third party që mund bëjnë verification, siç bën për shembull Google Play që ka këto PEGI që janë disa norma, janë thjesht norma të cilat një zotërues I një smartphone-i mund ta shkelë ato norma thjesht vetëm duke mashtruar ose duke përdorur ose duke bler akaunte false. Nuk është teknikisht e zgjidhshme. Vet TikToku, termat dhe kondicionet që ka, kushtet që ka, I ka 9-13 vjeç nuk lejohet. Sipas Mirdit Vataj, Shqipëria duhet punojë në përmirësimin e kuadrit ligjor pasi në përparimin teknologjik shteti është I vonuar. Kemi patur raste duke filluar që nga abullizmi deri tek ngacmimi apo abuzimi seksual nëpërmjet rrjeteve sociale. Dhe fatkeqësisht Shqipëria ka patur raste të cilat kanë qenë vërtet raste tragjike me humbje jete, me tentativa dëmtuese dhe realisht ka qenë gjën kryetëherës një problem. Nëse vendet tjera është ndoshta teknikisht mund ta kenë pak më shumë zgjidhshme, për të faktin kanë përmirësuar kuadrin ligjor në Shqipëri, ka një hapësirë shumë madhe, ka mangësi pra në kuadrin ligjor dhe në aspekt teknik pa përgatitur akoma për zhvillimet teknologjike. Pra masa që merren nga Shqipëria në proporcion me zhvillimet teknologjike dhe në proporcion me rreziqet që ndeshen online janë të ngadalshme dhe janë të vonshme. Por sa anon peshor janë në përgjegjësinë institucionale dhe në atë personale? Tek fëmijët lidhet edhe përgjegjësia që kanë prindrit për natyrën dhe mënyrën se si fëmijët e përdorin teknologjinë. Për të marrë gjitha masat, për të siguruar një mjedis të sigurt për fëmijët, është përgjegjësi edhe institucioneve, jo vetëm individuale. Shumë vende të botës janë duke përshkallëzuar tentativa të tyre për të kufizuar përdorimin e rrjeteve sociale nga të miturit. Florida më 25 janar ka miratuar në dhomën e përfaqësuesve projekt ligjin që do të ndalojë të rinjtë në moshën 16 vjeçare të përdorin rrjete sociale. Ky projekt ligj pritet të shqyrtohet në Senat.